Reshet e shumta të shiut në 2 muajt e fundit pritet të kenë ndikim negativ në frutikulturë, pemtari dhe vresht. Sherif Visha, specialisti i bujqësisë në Kukës, thanë se fermerët janë këshilluar për trajtimet që duhet të ndjeken. Dëmtime nuk kemi pas tani për tani, por me rritjen e temperaturës, sidomos gjatë natës, do të kemi dhe presim infeksionet. Gjithë fermerët e rrethit Kukësit, pa përjashtim, edhe më gjana, kupton? Që kanë kultivuar këtë në bimve bujësore, të përfshirë dhe vreshtë dhe pëmëtore, me gjitha specit, merën masat që trajtohen, merën trajtimet kimike, si pas kalendarit vjetore që janë shpërndarë të këfermerët. Masat që duhet të ndërmarin fermerët duhen aplikuar pas fazës së lulëzimit. Ne jemi pra një vreshti që para 2-3 ditëve është spërkat. Kjo është në lulëzim, lulëzim e sipër. 2-3 ditë para lulëzimit është spërkat. Është ajtu. E kemi përsit fermerët dhe gjithë fermerët që kanë lip dhe kanë kërku këshillat që në lulëzim nuk duhet spërkatet as i bim, duke përfshirë edhe vreshtin. Por presim domethënë që pas lulëzimit bëhet një trajtim edhe më i fortë nëse në para të fermerëve që nuk kanë krijuar këtë trajtim kimik. Në bashkinë Kukës janë të mbjella rreth 254 hektar pemtari frutikultur dhe 47 hektar vreshtë.